Urimi romantik i Romeos për Heidin të dua edhe kur s'ta them. Dita e djeshme ishte një ditë e veçantë për Heidi Baçin pasi ajo festoi ditëlindjen e saj të parë me të dashurin e saj, Romeo Veshajin. Për këtë rast të rëndësishëm, Romeo ka zgjedhur të ndajë me ndjekësit një moment të veçantë në Instagram, duke e uruar atë me një dedikim shumë të ëmbël. Në postimin e tij Romeo ka shpërndar një foto të bukur ku shfaqet duke puthur Heidi në ball dhe ka shoqëruar me një mesazh emocionues: "Edhe 100 vite të gëzuara vajza me flokë të arta, të dua edhe kur s'ta them." Ky është përjetori i parë i ditëlindjes që ata festojnë së bashku që nga njohja e tyre në Big Brother VIP disa muaj më parë.